reformën teritoriale që shumë e kërkon Partia Demokratike, ndoshta në forma të ndryshme, megjithatë duket se nuk dëgjohet nga majoranca diçka e tillë. Sa ju shqetëson kjo në prag të zgjedhjeve? Faleminderit për ftesën. Në fakt në seri të ngjarjeve që ju po përmendni, do desha që të merja 20 sekonda nga koha juaj po. Për të thënë që unë jam drejt për drejt nga sala e mbledhjeve të komisioneve parlamentare në kuvend ku sapo kam përfunduar prezantimin e projekt ligjit tim për disa ndryshimet ligjit trashëgimisë kulturore, për ndalimin e dhënjes me PPP të trashëgimive tonë kulturore, siç ndodhi me Butrintin, dhe për këtë unë kam depozituar nismën ligjore për ta kaluar ekskluzivisht tek shteti administrimin dhe menaxhimin e pasurive kulturore, siç e kërkon Konventa e Parisit dhe siç është edhe kërkesë e kushtetutës tonë në tretë kushtetutë shqiptare, dhe sot kemi zhvilluar seancën e parë të diskutimit në Parim dhe do të vijoj më tej me këtë diskutim. Por me sa pash nga sot do desha të ndaja me ju, fatkeqësisht majoranca nuk tërhiqet, nuk ka asnjë arsyetim ligjor apo kushtetues apo mbi konventat që e kthen atë në lishmëri, është e vendosur që si që bëri me Butrintin, bëj edhe në sitë e tjera trashëgimisë kulturore, dhe ndaj nuk ka ndërmend që ta ndryshoj ligjin e trashëgimisë kulturore duke bërë atë në përputhje me kushtetutën. Me që ishte ngjarje sa po ndodhë... Jo, bëtë shumë mirë dhe ju falenderoj për këtë. Po. Drejt në këtë betejë, desha që ta ndaja me ju, se është edhe një nga arsyet pse unë mungoj në mbledhjen e grupit parlamentar me zotin Berisha, sepse isha në këtë betejë. Dhe mendoj që ndryshimet që unë kam depozituar që në majë në fakt për ligjin e trashëgimisë kulturore ishin ndryshime jo politike, ishin ndryshime që ta kthente ligjin në përputhje me atë që kërkonte Konventa e Parisit dhe me atë që kërkonte Kushtetuta e Shqipërisë, shteti të jetë garant për identitetin dhe për trashëgiminë kulturore. Dhe të ndihmohet nga privati në formën e donacioneve apo edhe të mund ta përfshijë në administrim, por gjithmonë si faktor minoritar ku shteti të ketë majoritetin e këtij fondacioni, pra të quhet një fondacion publik ku privati ka thjesht pjesën e ndihmës. Me sa pash nga debatet sot edhe nga mënyra se si devijonin temës, ata janë të vendosur për ta rrëzuar këtë projekt ligj.